Një fest surprizë u organizua për 64 vjetorin e lindjes kryegjyshit botëror të bektashinve Haxhi Ded Edmond Brahimaj. Në këtë ditë veçantë, Baba Mondi bëri bashk politikanë e drejtues të komuniteteve të ndryshme fetare në vendin tonë. Uroj të bekoj të gjithë ju të keni dashuri, paqe, miqësi, e cila na nderon neve si njerëz. Dashuria është ajo që e mban njerëzimin këmbë. Edhe puna e cila i largon njerëzit nga të këqia. Një urim dhe falenderim për kryegjyshin e bektashive për punën e bërë në emancipimin e njerëzve përcolli dhe kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj. Një komunitet i cili ka qenë gjithmonë avangard për ndriçimin e kombit ton, për emancipimin e kombit ton, për gjuhën shqipe, për të drejtat tona. Edhe unë besoj që është nga ato raste të rralla ku bashkohet patriotizmi për kombin e për gjuhën me besimin në Perëndin e Zotit. Postin e kryegjyshit botëror të bektashive, Haxhi Ded Edmond Brahimaj e mban prej vitit 2011 dhe është i 39-ti në radhë në këtë pozicion për gjatë 800 viteve të bektashizmit.